Aşkla zaydu hani Vesadü yer Vırmuha pokale Ama seksi jeni ju, a grida duma? Nuk konkurojmë për kush është më seksi. Këtu kalim si një pytje. Tërthora, zisë, grida duma. Po grida duma nuk është vetëm seksi. Grida duma është një zonjë që për mua është ndër politikanet më të mira që ka Shqipëria. Sahe po të afrohna, po makona. Po, o ka makona. O ka makona. Për çka bëhet tja? Për zotin e madhë. Ata ka kojtë Goldin? Në këtë rast? Në atë rastin, ku në kalume të plastash? Për Goldin? Po, ata ka kojtë? Zdo me thonë ta ka kojtë. Po, plasim dy kohë. Koha e kaluar dhe tashme. A, a. Valj. Greta Koqi, nëse për këthen në gjuhon Kosovar që i bjenë Greta Qoki, për shumë, më shme lamë. Po, po përse? Oshtë e poshë në bjamë në mirë. Po të rrinë se të shkon me flokë me kështu jepërume. Edhe po kur të martohen, në mbaj Greta Koqi. Bravo. Po të thash për, dhe më thëmë, për ta kalu pak që më the ndroje, vetë mja më njërë për ta ndruar është kur? Ja, më se ndroje, mbaj në dy bjamë. Ma dhe që e gjithë Gretën e Mika, e vërshën dhe atë shonë. Po e lidhe unë në kohën të kurë, po ma nuk është. E nga lidhë të në fillem, edhe pëse e të pranon këtë përshan e bo, ka në të të pjanë fërbitës, po në stu të në kërkojnë. Që që e vërshën të është qajo, të më të bo publikë për emisionin tonë, që më sëta e jo është që është, që më dhe për tëtë që është, është e vërtetë, nëse të thotë që nuk është, është e të lajë. Që vetë është të ashtë, nga prana së rratë, ka gëmë. Jëtë shumë, edhe ka gëmë, kujë, për shëndet, dhe është një ajo të vjetëra. Aja konga që e kini bo me të djaloshin Golden Gia, se e kojë amrin? Po. Oshtë konga ime? Shumë. Atë konga e kongënu me nonë temë, nonë e kam këntarë në, po ka lërë një e bëmbendin. Garbo. A Garbo. Që e fëmë bjëmë interesant? Së në banë Koqi. E Qoki. Afrë përshina. Sa e që përshina. Vjoja o pak, se të vjëmë o tepër. Vjoja për të së vjoj për o vjepër. Dërmi në njëtë, të ty të kena. Dështë një për jashtë, dështë një për mena. Sa emocioni! Vërtet? Po ti e Ivan! He? Ivan! Dhe të përqafoj pak të njështë. Ja, s'ka mund ziko, ja s'ka mund ziko. Si Ferat, që në son të jurojmë shumë i jetë gjatë. Ti që ta se mjetë marako. Ha, lem, që telefonin? Bravo! A ki Facebook, bac? E, nuk di shko Facebook. A ki Facebook, bac? Nuk di shko e. Lejmë roju. Alo, mi e mëroma. Unë e jam Rahem Atia,